quhet 7 qej, sepse është dedikuar liberalizimit të vizave më në fund. Kishin ardhur nga Shqipëria për të shitur. Fuga, lirin ma fali, unë jam ushtari. Ja, ku është çanta plot me gjëra. Kemi, do bëjmë një nga tortat më të thjeshta, por më fluffy, sa që Hekri tha që është si ato japonezet, kaq si sponge. Doja t'ju soja diçka përse përket shampot, nuk e dija e mbani mend. Gëzuar 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, Hekër. Gëzuar. Mirë, Hekër, hajde pra. Shpresoj që të gjithë jeni duke festuar me morën baton, duke përfituar nga rasti se Gita është e shkëlqyer dhe nga festimet, po dalim në shesh, siç kemi dalë dhe vjet, nëse keni parë vlogun. Dhe këtu jemi tek biblioteka. Parkuam në zonën e Aktashit, sepse thamë që këtu në qendër nuk do kishte parkime. Dhe kaluam rrugën dhe më njëherë ja, dolëm këtu. Jo njerëz pas ka, po që ka full, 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 wow. Jemi duke kërkuar aktivitetet që po bëhen, se deri tani po dëgjojmë vetëm tupana, ka shumë flamuj, fëmijë të veshur me ngjyrat e flamurit. Filloi muzika tani, nuk e diam dëgjoni. Tani po shkojmë tek New Borni për të parë se si duket veshja e re e këtij vitit. Me zor po ecim nga gjitha anët sepse ka aq shumë njerëz sa. Kishin ardhur nga Shqipëria për të shitur mimozat dhe bënin 1,50 €. Ndërsa këtu tek New Borni siç e shihni, dyndja është vërtet masive. Janë gjithë fëmijët që po bëjnë foto. Gjëja që më bëri përshtypje është se sa e kanë bërë dhe kishin me njëherë shkruajtur diçka e kishin prishur pak. Okej, dolëm nga mbrapa në mënyrë që ta shihni më bukur. Quhet 7 qej, sepse është dedikuar liberalizimit të vizave më në fund. Hekër, si të duket? Nice. Nice, okej. Ja, jemi këtu në Icep, sepse Bato u zgjua dhe kishte marrë uria. Pasi dhash sot për të pirë, e pompova pak gjirin dhe mora me vete, se dija që këtu në shesh nuk është se do kishim shumë mundësi që t'i jepja gjirë. Edhe, ja, Hekri është në krye të detyrës, si që patë. Masi hëngri Bato. Ndosëm dhe në kjo nuk është Bato, është një bebë tjetër. Se Bato po qëndron në karocë. Hëngri a i, hëngëm dhe ne një doner. Edhe pse mu marë këshën bërë shumë pikante. Hekri haroj të thonë të jo pikante për mua. Tani, këto Suzet, është tëra dytë që i vendosim, i kam duruar kolegët për ditë lindje. Por kisha haruar të hiqja një etiket të vojë. Tani e hoqa, këshu nëse ma keni parë, zëre një sikur. Pra në katedrales është duke u bërë festimi më i madh, është full me njerëz, nuk arritëm do të afrohemi. Aty kam vendosur dhe instalimet për një koncert që do jetë në orën 6 sot, do jetë asgjë sikur dielli dhe drena bazi, por që ne nuk mundem të shkojmë për shkak të Batos. Kështu, nëse do jeni vërdall, por nuk e di ndoshta kur dali ky vlog do jetë tepër vonë, por a few inches later. Rruga, lirin ma fali, unë jam ushtari. A pinë se ndali. Si të duke atmosfera, Hekër? Nice. Nice. Ja, më shku një afot gjumë. Erdhëm të Rio. Se sot e kemi lënë shpit shkrejtit.
ishte pranverë, në Prishtinë, pranverë, Hekri po më tregonte që kur ka qenë shpallja e pavarësisë, ka qenë aq ftohtë, thoshte sa kurse tani është realisht vap. Pranverë. Po mendoja që u tregoja se çfarë marr me vete kur dalim jashtë, me që patëm dhe emergjencën ku dham, nuk dhash gji, po i dham për të ngrënë batos në mes të sheshit. Çantën, besoj e mbani mend, është nga Poredu, Kosova. Tani, i hapa gjëra. Gjën e parë, po... Okay, pozicionova pak më larg kamerën që të më shihni. Pra, edhe një herë, ja ku është çanta, plot me gjëra. Kemi këtë nga Baby Mola. 100% pambuk. Është edhe e madhe dhe nëse për shembull dua që ndërkohë Batos me Hekrin andej, nëse dua që mos t'i bjerë dielli Batos në karrocë në fytyrë, mund t'ja vendos, nuk e mbuloj nga gjitha anët, se dua që t'kaloj ajri, se shoh ndonjëherë që i mbulojnë të gjithën, por duke keni parasysh që pastaj aty bëhet si serë, kështu që gjithmonë rrad par do të zgjidhni copën që breathable, që kalon ajri, ja, këtu për shembull shihni, dhe gjithashtu këtu ka si tip vrimash të vogla, dhe mos e mbuloni komplet, pra mund ta mbuloni nga para dhe pak nga ana të linjës që të kaloj ajri. Gjithashtu kjo është komode edhe kur dua të jap gjin në publik dhe e vendos pak kështu. Dhe prap nuk e mbys baton. Përdoret për shumë gjëra, them drejtën, është perfekte. Kam dhe ato të vogla, por këto të mëdha i marr kështu për të dalë, kurse ato të vogla ti përdor në shtëpi çdo ditë nga një kur e vendos baton në supë kështu me radhë. Mirë, tjetër kam një body të brëndshëm dhe një body të jashtëm, se ndoli nga palosja. Këtë ja ka dhuruar mami, është shumë cute, i shkon bojqelja, Batos. Pastaj, këtë kapuqin e kishte me setin që i kemi veshur sot, që ishte shumë shumë cute. Dhe pastaj kemi këtë. Gjë e mirë e setit të çantës Poredo është që kanë këtë si çantë termike që mbajnë qumshtin në temperaturën që e vendos dhe ja ku është dhe shisha Born, Kosova, që është e vetmja shisha që realisht më pëlqen dhe kujton e që më prekjen dizajn, materiale, është antikolik, ja, ka shikojnë si është edhe shumë i lehtë dhe për të pastruar. Kam dhe ato të Avène Philips, po këto është e preferuara jon edhe Hekri gjithmonë thot. Kur ka këtë Born, thot, a, pas kemi Bornin. Sepse në bëhem pisë edhe qëllon që ndo një herë nuk i kemi në dispozicion. Pastaj, kemi Changing Mat të Bamboo Nature Kosova. Ja. Këtë, edhe këtë e marrë gjithmonë me vete, pavarësisht se kjo çanta ka një të vetëm, që ja të rëgoj tani. Por unë preferoj ta marrë datë me vete. Ja, kam dhe këtë. Por si që thash, unë preferoj ta marrë me vete, se nuk i dhjet as një herë e kam edhe... Më duket perfekte, pastaj letrat e lagura që nuk mungojnë as një herë. Kemi... Uff, ja, po ja të rëgoj kështu, që kjo ka dhe shumë ndarje. Kemi këtë soothing cream. Pastaj, zakonisht, të kjo, këtu ka një gjep tjetër dhe këtu vendos qelsat, kur i dua për komoditet. Këtu ka atë tapetin e ndërimit, por që mund vendoset dhe kompjutri e të tjerë. Pastaj, kam një mendil. Kam një gushore. Këto janë nga ato që nuk lagen, edhe pse ndonjëherë kalon. Kjo është nga 0 deri në 2 vjeç. I kam bler tek Baby Center, janë pak të kushtueshme, por prap nuk është se jam shumë shumë e kënaqur. Nuk është se. Këtu tek xhepi përpara, ku kam vendosur edhe këtë mendilën, edhe gushore.
Po e vendos ndërkohë në vend të sërish. Kam dy pelena nga Bambu Nature. Kemi kaluar tek masa 3, finally. Ose kam zbuluar unë si t'ja vë si duhet, ose bato më në fund urrit aq sa mos të kemi, mos të jetë shumë shumë i madh. Dersa, këtu për para, për komoditet, këtu mund futen dhe shishet e ujit, zakonisht të fusim me hekrin, shishet e tona. Për para mbaj gjërat më praktike që më duhen, që është mbajtja e çuçës, edhe kjo nga Bips. Them drejtën nuk është se më pëlqen shumë, është pak invazive, kështu është e bukur, është me fill organik, kjo është dru, por më duket pak invazive. Gjëja komode e kësajt është që është shumë e thjeshtë, është me këtë sistemin e gomuar që e vendos, ja do ja dërgoj tani se kam dhe një çuçë prap nga Bips, e marr gjithmonë me vete rezervë se mund t'i bjer në tokë ai tjetri që kam që është në përdorim dhe kam një me vete. I sterilizoj të dyja. Por siç po thosha, këtë e keni shumë komode sepse e vendosni kështu. Ja. Se këtë herë bëra 100 vjet ta fusja, por zakonisht e heq shumë thjesht dhe ndonjëherë kur nuk dua t'ja heq çuçën, por dua t'ja heq këtë mbajtjen e çuçës, thjesht e tërheq kështu kur e ka bato edhe opa. Pra këto janë dhe gjërat që i maj gjithmonë me vete këtë pënzier, që i kam më të domosdoshme me një herë në kështu që më duan shpejt e shpejt. Këto pra, gjëja e kësaj çante është fakti që nuk duket si çantë bebash dhe e mbajmë edhe unë dhe Hekri pa problem fare se duket kështu si çantë e përditshme. Kjo ishte gjithçka çfarë marr me vete. Nëse kam harruar ndonjë gjë që mendoni që më duhet, ma sugjeroni në komente, sepse bato është në rritje sipër dhe çdo ditë zbulojmë diçka të re. Gjithashtu më keni këshilluar dhe një aplikacion për gjumin, matjen e gjumit edhe numrin e vakteve që ja batos. Akoma nuk kam filluar ta përdor. Ky është aplikacioni, po ja vendos këtu. Do ta nis ta përdor dhe do t'ju them për shtypjet e mia, sepse këto muaj të parë më shumë jam fokusuar në diçka pak më intuitive, pra shija kur bato flinte më shumë më pak ose kur hante vaktet e duhura, pra nuk jam shumë e fokusuar në matjet eksakte, duke qenë se deri tani për sa i përket si gjumit ashtu edhe ushqimit nuk është se kemi pasur shumë probleme të vaja, kemi pasur ato probleme që ka çdo bep. Megjithatë, kohët e fundit i shoh pak që këto dritaret e zgjimit ja mas pak a shumë i shënoj në notës vet dhe gjithashtu e kuptoj se sa herë çohet natën për të ngrënë, ashtu për të pirë, më saktë, ashtu edhe gjatë ditës. Por me sa kuptova, ky aplikacioni që kam më praktik, akoma së thash dhe njëherë nuk e kam provuar siç duhet që t'u jap një review të sakt nga ana ime, se pastaj secili ka përvojat e veta. A few inches later. Pa gjërat më të mira kur është ditë e bukur këtu në Prishtinë, është kohë e mirë dhe është ngrohtë, thahen rrobat shumë shpejt. Kam nxjerr telin dje dhe sot gjithashtu dhe rrobat janë tharë më një herë dhe u mora me to rrugullova gjitha rrobat, sepse pastaj natën mund të marrin ato aromën e drurit të djegur, nuk e kam mirë parasysh. Sepse është ngrohja që përdorin këtu dhe pastaj e trofci i lan. Po këtu është vendet e ftohta, pak më të ftohta. Nuk duket shumë mirë, po make-up-i i sotshëm më ka pëlqyer shumë, i thjesht, po duket shumë cute. Nëse doni një tutorial, më shkomentoni. Gjithashtu doja t'ju thoja diçka, doja ta diskutoja me ju, më saktë. Nuk e di nëse dhe bebat juaj, po Bato ka një javë që ka filluar lëshonca të zëra. Nuk e di aja kam të thënë në bleqit e tjera, po lëshonca u lërim të zëra. Ka filluar tashmë, do më thënë, a e po loz, aty dhe, o, zisu, që ndodhi? Edhe shkon dë për ta parë, kur shef aty, a i kot po loz. Tani, do bëjmë një nga tortat më thjeshta, por më fluffy, sa që Hekri tha që është si ato japonezet, kaq si sponge, shumë e thjesht, por jam duke bërë gati për mëngjes nesër, që ta ketë Hekri me që është e diel dhe e pëlqeu. Kërko unë sot mëngjes kam parë pak dhe videot për të filluar për të sërvitur seriozisht, duke qënë se ecja që bëra këtë javë ishte pak si
vënje në lëvizje të trupit, kështu që do vazhdoj të integroj dhe stërvitjen. E thënë kjo, le të shkojmë njëherë që të fillojmë me gatimin. Dhe ja ku janë dhe përbërësit, sheqer, miell, qumësht, i plot, fryrës, vezë edhe gjalp. Besoj janë të gjithë përbërësit që mund të ketë secili nga ne në shtëpi. Do nisim me një herë me do kalojmë tek pjesa tjetër e kuzhinës që ta kemi më afër. Do përdor një hekër, si quhet në shqip kjo, që mikser. Po se unë desha me thënë frustratreqe. Nëse lëm fare. Do nisim me pjesën e parë të recetës. Merr një enë të thellë, 4 vezë. Pa kryp, ta kemi këtu, dhe 180 gram sheqer. So, opa. Ndërkohë, hekri është duke parë filmin me bombën atomike me Einsteinin në Netflix. Si quhet titulli hekër? Kaç? Po, Einsteini dhe bomba. E keni në top 10 filmat e Netflixit këto javë, kështu që hekri thotë që është interesant. Shikojeni. Unë nuk po e shoh dot se po merrem pak me gjërat, por që shikojeni. Mirë pra, 4 vezë i hodhëm, do marrim kaq kryp. Fillojmë punojmë vezët me rastin e vezëve. Fillojmë pak nga pak hedhim sheqerin. Rahim vezët me sheqerin deri sa të bëhet një përbërje e bardhë dhe spumoze. Ja, pra, tani do marrim sërish peshoren. Do marrim me një vend. Ogo. Ejo, që da bo? Shqipë si me? Jo, nuk është për ty. Do hedhim 6 gram të kësajt, kjo është 15. Do hedh gjysmën në pak fjalë. E do hedh 200 gram të miellit 00. Do të bëra një dëm. E përzima vash a vash. Dhe e fillojmë e shtojmë pak nga pak. Tani, do ishte mirë të përzihej përbërja me një spatul nga to të pasiqeris, por nuk kam, e kam patur faktikisht, por se di ku ka shkuar. Nga poshtë lartë. Sërisht. E bëri përsërisin procedurën deri sa të mbarojmë miellin, pra të kemi bashkuar bashkë. Ja, jemi drejt fundit. Ndërkohë, hekrin vezi furën. Tani,
Duhet të ndizi në 180 gradë, por une kam pak si më të fuqishme këtë furën dhe herë në fundit e vendosa në 160 gradë, sepse po shija që po e piqte pak si shumë. Sepse edhe pjekja do ndodhe në dy faza që do t'ja u shpjegoj, nuk është asgjë komplikuar, shumë thjesht është. Kështu që shikojni dhe ju në bazë të furrës që keni. Ja, shikojni përbërja. Është shumë fluffy. Mirë, do marrim këtë tasin ku përziva fryrësin me mjelin. Ti them e këta uli pak zërin, please. Mirë, do marrim dy lukë të kësaj përbërjes dhe do i vendosim të këtë tasin. Këto për momentin do t'i lëmë më një. Dhe do marrim një tenxhere. Po e vendos më një herë tek dhe do shtojmë 200 ml qumësht. Qumësht të plot. Dhe brenda do i fusim 60 gram gjalp. I bashkojmë dhe ndezim. Do ta heqim pak para se të vlojë qumshti. Tani, këtë brumin që kishim vendosur më njëan, do ta bashkojmë me qumshtin dhe gjarpin. Kjo është një ëmbëlsirë që bëhet me qumësht të ngrohtë, siç e shihni. E përzijem dhe kryejmë një si tip paste. Dhe fillojmë ta hedhim. Tani, fillova duke bërë gati tepsin, e lyeva me gjallë, dhe do t'i hedh pak mjell. Herën e fundit që përdora këtë tepsin, është nga këtë tepsit që i hiqet atëzorja dhe ka shumë vite, mund këtë 10 vite, e kam që kur jetoja në Itali, sepse kur jetoja atje isha shumë e dhënë bas gatimit dhe bëja shumë ëmbëlsira. Sa më vështirë të ishte ëmbëlsira, aq më shumë pëlqente ta bëja. Ka pas një periudhë që vetëm gatuaja lloj-lloj gjërash. Por, çfarë ndodhi herë në fundit me këtë, o nuk e kam mbyllur mirë unë, o është prishur, dhe më kulloi pak ëmbëlsira që po bëja, kështu që e bëra sobën long, por do ta provoj edhe këtë herë, nëse më bën të njëjtën gjë, do ta hedh, se nuk bën më. Nëse punën e vetë ka bërë, vitet i ka bërë, po e shihni, po e shpërndaj në të gjitha anët. Voilà. Më doqë. Tani 20-25 minuta do t'a vini që të piqet në shkallën më të ullët. Dhe më pas
10-15 minutat e fundit, varet se sa kohë e keni lënë pjesën e parë, do të vendosni në mes. Torta do marrë si ngjyrë të gold, pra pak si kafe qelët, dhe do të shohim fund fare bashkë. Tani, sa po e kalova, bas 25 minutash, tortën në mes të furrës, do t'ja tregoj. Dhe do t'a lë të pishet edhe për 10 minuta të tjera. Do më thëmë ala bukën fytë dhe nuk priti. Me zipritë në më në të rëgoj qik, në të rëgoj kështu. Do më thëmë shkoj e prejo me një herë. Si, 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 po. Provojni këtë recetë. Do më kujtoni, mund të hani me reqel sipër, mund të hani me qëko krem, mund të preni në mes dhe të përdorni si bas pan di Spanje. Êshtë realisht shumë mirë, unë e kam qef këshu thjesht. Hekri po e bënd me këtë reqelin. Do më kujtoni, do më kujtoni. Në moment që të heq make-upin nga dita, e kaloj edhe sot, nuk e di si kaloj ka shpejt, ditët po i fluturojnë. Doja t'ju soja diçka përse për këtë shampot, nuk e dija mbani mund këtë që pata blerë. Kisha faktikisht shumë ko pa blerë Pantene dhe i lava rrët dy herë, ndërko unë bëjt dy, kështu katër, besoj dy herë, nuk e di. Dhe para 4 ditë shu zgjova si kur kisha pak skalpin e irrituar dhe kjo më irrituar si kur kisha ndjesin e bezdisjes. Nuk rrë se kisha ndojnë gjokështë diqfar, po sikur po me bezdiste diqka. Dhe sot vendosa që të lahem me shampon tjetër, që këtë mos ta përdor, dhe me njëherë ndihem më mirë. Kam për shtypjen që kjo nuk ka shkaktuar irritim të skalpit. Kisha shumë vite pa blerë Pantene dhe nuk e di, ndoshta më qëllojve të mua, por ta keni parasysh. Tani, do hidratoj shumë lëkurën, sëse kohët e fundit, nëse gjithë 7 zënis, lëkurën më bërë shumë e thatë, tani më është bërë akoma dhe më e thatë, por jam duke përdorë këtë të kudalis, që është krem e pasër rich, dhe kam dhe kremin për sytë, gjithashtu vitaminën C dhe këtë. Paka shumë këto përdorë, si bje, 3 produkte për fytyrën dhe një për syt. Nuk dua të e dini shumë që nuk më pëlqen shumë të vë shumë shtresa. Edhe kaq edhe janë mjaftueshëm. Thank you.